Mirëmëngjesi të gjithëve. Është koha tani për të luajtur lojën e re, sepse ora është 7:38. Loja e re. Loja e re. Okej, në lojën e re për mëngjesin e sotëm ju duhet si çdo mëngjes tjetër të dërgoni një numër nga 1 në 100 dhe në rast se ja dilni të gjeni numrin e duhur, atëherë do të bëheni subjekti i një marrjeje në pyetje nga ana ime me një pyetje që shpresojmë që të mos jetë shumë e vështirë për juve. Ndërkohë që presim për numrin, okay? Okay. E dim të gjithë numrin? Ë, uh, po. Po. Po nuk e di. Atëherë, shiko këtu. Oh. Ky është numri për sot. Do të japësh ndonjë ndihmë për numrin, uh, se zakonisht rrim presim me minuta të tëra. Tani, në fillim dua t'ia lë fatit, ja erdhi numri. Kam përshtypjen që erdhi numri. Wow. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po si je? Mirë, faleminderit. Juve mirë? Mirë dhe ne. Ça po bën? Me thënë të drejtën, ja, kam marrë ca domate dhe do merrem me turshi domatesh. U, do bësh turshi domatesh. Po që në mëngjes. Po, po si i bën? Ja, do shikoj këtu në internet këto ah. që nxjerrin edhe sa bën se ja kam po, idenë shumë. Po do na thuash emrin një herë? Jam Florina nga Tirana. Florina nga Tirana. Cili numër dërgove Florina? 42-shi. 42-shin për skeptikët. Ja ku është 42-shi. Që dyshojnë gjithmonë se marrim uh, kushërinjtë ku di unë telefon për të jo, dhënë jo, jemi s'kemi kaq shumë kushërinj. Po Florina po përpara se të të bëj pyetjen Blendi, do na thuash me çfarë merresh ti në jetë, çfarë bën përveç uh, domateve turshi, hë? Po në faktikisht jam shtëpiake, kështu okay. që me këtë do merrem. Mirë, ke punë sa duash, gjithsesi. Mm. Po mbarojnë. Florina si shtëpiake çka ke mësuar ndonjë gjë tjetër? Se qenke njeri që të pëlqen të mësosh gjëra të reja dhe t'i bësh vetë. Këto i bëj nga halli me thënë të drejtën se nuk e kam shumë qejf jo. Pse nga halli? Do të nga që bëj mirë. S'i bëj qejfin burrit ai ka qejf edhe hajt. Të ah, të shumë mirë. Ka kripra nga veshkat. Lum ai burrë që ka Florin. Po shumë mirë, shumë mirë t'i bësh qejfin burrit. Ky s'është hall tani Florina. Jo, hall nuk është, por është hall është për mua që do t'i gatuaj, a do dalin mirë, do dalin keq. E kuptoj, Se turshit marrin një çik kohë, Florina do donte të ishte me pushime për shembull, po është duke bërë turshi. Po, normale po. Florina, tani nga nga jeni ju me origjinë? Nga Tirana. Nga Tirana. Nga Tirana. Se tironsit nuk nuk i bëjnë turshit, domethënë nuk e ke trashëguar, të është dashur ta mësosh prej burrit është ku po Zakonisht turshit i po, bëjnë në vendet e ftohta. Po, po. Mm. Edhe në shtëpi ku kam qenë te mami nuk para. Nuk para. Më shumë se mami ishte në punë. E kuptoj. E kuptoj. A të pëlqejnë filmat, Florina? Shumë, shumë filma shqiptarë më shumë, jo filmat e huaj i pëlqej, po nuk nuk kam memorie me thënë të drejtën. Ke një film shqiptar të oh, preferuar? Kemi njeriun e duhur që s'ka memorie. O sa bukur. Filmi, filmat shqiptarë të gjithë janë të mirë të, të viteve 80, 70, 80 e 90. Këto janë filma shumë të mirë. Okej. Filmat e viteve këto ku thot ai Edhe un kam njerëz tek si gjithë të tjerët, mua më ka rritur partia. Apo jo, e ke parasysh? Më ka edukuar, më ka shkolluar. Po. Ju po. jam i partisë. Po, Atëherë, Florina. Qëllon që të jetë nga ky film pyetja për mëngjesin e sotëm, si gjithë të tjerët. Ke parasysh filmin? Po, po, e kam parasysh. Djali është i rritur në shtëpinë e fëmijës. Po, me Matilda Makoçi. Ashtu. Pyetja për ty është, kush luan vajzën në këtë film? Matilda Makoçi. Matilda Makoçi. Bravo, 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 bravo. Të lumtë. Okej, shumë mirë. Po Matilda Makoçi bukuroshe, nuk e harron. Po, patjetër, patjetër, patjetër. Filmi i mirë. Vetëm janë këto pjesët kështu kur partia gjithmonë fut hundën e saj. A do më japësh fronterën se Frontera do të të jap. Frontera do të ta jap. Japim. 50 euro nga Frontera shkojnë për ty Matilda. Kështu që bravo të qoftë. Matilda Florina. E bëra shaka. Florina, një gjë nga bukuria. Nga flokët. Edhe 50, edhe 50 i kam bën 100. Jeni shumë të mirë. Jeni shumë të mirë. Super, super. O Florina, çfarë je zgjuar sot ti? Unë Florina është zgjuar në orën 7:20. Okej, okay, je shumë mm. energjike. Po jam energjike, jam edhe na e zbukurove mëngjesin. Na kënaqe. Sidomos kur fitoj bëhem. Është raketë. Mirë, si do na shprehësh këtë energjinë tënde të fitores? Se bëj një gjë, tash me zë do të bësh se ç'do bësh. Me domate. jo, ça domate? Jo, nuk e di çfarë do gatuaj sot. Ndaj mish do bëj, po nuk e di se çfarë çfarë mishi do bëj. Po, se turshitë janë gati. Kur të bëhen futi grosh. Mish dreri. Jo, mi të shkoj burri të gjuaj një dre në male. O zeza. Me, me, me harqe me shigjeta. Po, Robin Hoodi. Hmm. Ciao Florina. Turshi. Jeni shumë të mrekullueshëm. Turshi të mbara, mirupafshim. Të mira. Ciao, ciao. Ditë mbarë.